Rreth 700 besimtarë nga zona e Nën Shkodrës kanë udhëtuar drejt qytetit të Laçit për të qenë pjesë e pelegrinazhit që zhvillohet pranë kishës së Shna Ndout për 13 të martë arresht. Sot në të martën e tretë besimtarët kanë udhëtuar me tren drejt vendit të shenjtë, I cili do të pres besimtar nga gjithë Shqipëria, të cilët luten dhe kryen ritualet pranë këtij kulti. Kisha e Laçit ka filluar me datën 18 mars. Me datën 18 mars ka pas vetëm një vagon, një tren. Kurse me datën 25 ka filluar të treni special që ndihmon shumë zonën e Nën Shkodrës për transportin e kishës Laçit. Vetëm sot janë kultuar rreth 700 vjet. Pelegrinët do të përfundojnë lutjet e tyre më 13 qershor, ditë në të cilën përkujtohet edhe Shna Ndout. Për të cilën sipas besytnive mendohet të ketë jetuar prej 18 gushtit të vitit 1195 deri në 13 qershor të vitit 1231. Me shpresën se Shna Ndout do u plotësojë dëshirat e tyre, pelegrinët kanë vazhduar ritualin e lutjeve. Shtimi I fluksit të pelegrinëve pritet të shënohet në ditët përkatëse në vijim, ku mijëra besimtarë nga gjithë Shqipëria, por edhe Kosova e Maqedonia, drejtohen drejt vendit të shenjtë. Besimtarët shprehen se në kishën e Laçit janë shënuar shumë mrekulli. Në shumë familje është rikthyer paqja dhe dashuria, ndaj edhe I drejtohen këtij vendi për të lutur, pavarësisht besimeve që u përkasin. Fjala për shëndetse që shkëmbejnë me njëri tjetrin është Shna Ndout ju ndihmoft. Pelegrinazhi për në vendin e shpresës është kthyer tashmë në ritual të përvitshëm, ku besimtarët I rikthehen besimit të Zotit dhe mrekullive. Referuar numri të lartë të besimtarëve nga ana e policisë, por edhe urgjencës së spitalit kanë nisur marrje masave për të patur një situatë pa probleme.